Një muaj pas rikonstruktimit të aksit rrugor që lidh qendrën e njësisë administrative Postrib me fshatin Drisht, gjendja vjen të mbetet e njëjtë. Shiu dhe ngricat kanë dëmtuar rikonstruktimet e pjesshme dhe kalimi në këtë rrugë mbetet përsëri i vështirë. Aja në hy para i muajit, i kanë bërë 12 milion që i tash edhe ka vite që shkohet pa disë punë. Alo, s'dije gjo që bëhet. Po janë a bëhet suka që të në bëhet makine për shtinë rrugë, gominat i rrugë pjesë këtë qive rrugës të si ashtë. As 30 ditë kohë që nuk ashtë bërë i parimi soj edhe shi e gjenja soj. Mas një ove, ta janë pëzullu punimet edhe ka arë kesh për i parimin e dytë. Si pas banorve, ky aks ka nevoj për një projekt konkret që të përfshihet rjeti i kanalizimeve dhe asfaltimi. As mujnë se banë që ashtë balë, që e rrugën po shini se si ashtë rruga. S'kanë bo gjë, absolutisht. Sot nesër, mas nesër. Absolutisht, sa ka ra një shi, vetëm se e kanë bo, formalisht e kanë bo. Për me marrë ata para, atë fonda nuk e di se si kja i fondi ardhën ashtu. Pa rrugën në kanë diskutu që kanë thonë me bo, si duhet mu bo, me parametra, me dimension, me shtru gjithkun. Asfalt. Në gjysmën e muaj dhjetor të vitit të kaluar, Bashkia Shkodër bëri disa rikonstruktime të pjesshme në rrugën e Drishtit, por ndërhyrjet nuk kanë rezistuar gjatë. Gjendja është përsëri e njëjtë. Banorët duhet të lëvizin në aksin e amortizuar, ashtu siç kanë bërë gjatë dy dekadave të fundit.